Komisioni Qendrori Zgjedhjeve i ka kërkuar prokurorisë hetime të thelluara për 28 kandidatë për deputet pas sinjaleve se ata nuk plotësojnë kërkesat ligjore për këtë kandidim. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Iliran Celibashi, tha sot se ka kërkuar hetime të thelluara për 5 kandidatë nga Alianca ABEKO, 2 nga Bindja Demokratike, 2 nga Lvizja për Ndryshim, 1 nga Lvizja Re, 6 nga LSI, 2 nga Nisma Thuria, 4 nga Partia Demokratike, 3 nga Partia Socialiste dhe 3 nga Partia Socialdemokrate. Zoti Celibashi tha për gazetarët sot se mes tyre ishte edhe emri i kandidatit Tom Doshi. Emri i tij është mes thirrjeve të përsëritura të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj autoriteteve shqiptare për të mos lejuar kandidimin për deputet të personave me rekorde kriminale dhe korruptive. Në rastin e zotit Doshi, ne kemi mjaftueshëm indicie për të hetuar për këtë kandidat. Dhe nëse nga hetimi do të rezultoj që dokumentacioni është i tillë që e klasifikon atë si të papërshtatshëm për të kandiduar, KQZ do ta marrë vendimin për katës. Pra jemi në proces të verifikimit për këtë kandidaturë, sikurse edhe për disa kandidatura të tjera. Zoti Celibashi tha se në rastin e kandidatit Doshi, KQZ ka marrë shtys nga të dhëna publike që e nxitin të kërkojë prokurorisë informacione të tjera, veç atyre që ai ka dhënë në formularin e vetë deklarimit për të bërë vlerësi më të plotë mbi përputhshmërinë e kandidimit të tij për deputet. Por edhe në formularin e vetë deklarimit sipas tij ka të dhëna që shërbejnë si indicie për KQZ për të kërkuar hetim të thelluar për kandidatin. Ndërkohë ambasada amerikane publikoi sot një deklaratë ku bëri thirrje partive politike të refuzojnë dhunën në fushatën zgjedhore që nisi të njëjtën në mbrëmje. Me hapjen zyrtare të fushatës zgjedhore për parlamentin e ri, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri gjeti edhe një rastin të bëjë thirrje publike udhëheqësve partiak që të refuzojnë qartas dhunën, ndërsa kandidatët për deputete zbatojnë ligjet vendase dhe standarde ndërkombëtare. Ambasada amerikane deklaroi se Shtetet e Bashkuara i kanë bërë të qarta pritshmëritë dhe shpresat e veta si mike dhe aleate e Shqipërisë. Ne do të marrim masat e dura në përgjigje atyre që pranojnë ose nxitin dhunën, pranojnë ose nxitin shkeljen e ligjeve zgjedhore dhe standardeve ndërkombëtare, apo përpiqen të minojnë integritetin dhe besimin në procesin zgjedhor dhe rezultatet e tij, thuhet në deklaratën e ambasadës amerikane. Duke theksuar se përgjegjës do mbajnë udhëheqësit që janë në poste drejtuese dhe kanë përgjegjësinë e parë dhe më të rëndë për të vepruar në interesat e vendit. Ambasada amerikane i ftoi qytetarët shqiptar të zgjedhin ato parti dhe kandidat që ofrojnë të ardhmen më të mirë për Shqipërinë në partneritet me Shtetet e Bashkuara dhe drejt antarësimit të plotë në Bashkimin Evropian. Forcat kryesore politike nisën mbrëmë zyrtarisht fushatën zgjedhore për parlamentin e ri. Udhëheqësit kryesor mbajnë fjalime në dy sheshet më të mëdha të kryeqytetit, duke ftuar përkrasit e tyre që të votojnë për kandidatet respektiv. Por diplomatët dhe institucionet perëndimore amerikane dhe evropiane pohojnë në deklaratat e tyre që shumë të vërtetë rëndësi ka mbarvajtja e zgjedhjeve të lira dhe të rregullta që do të ndikojnë pozitivisht në integrimin e plotë të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Për zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.